الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهدي ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فان اصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها فان كل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله Wa dalalatin fin finnari wa bat Wa leza të ndërshëm Filimish falem drejmë Allahuna azza wa gjell I cili da bëri pjesë mars të dini të vetëm të pranuar të kaj Falem drejmë Allahuna azza wa gjell në fillim dhe në mbarim Falem drejmë Allahuna azza wa gjell I cili na mundsoj që të a realizojmë një projekt të shumë pritur dhe lusim Allahun az-Zohagjel që të gjithë që kanë mori pjesë dhe ata që janë lutë për të realizu këtë projekt Allahu Allahun az-Zohagjel t'i ketë gazu dhe t'i gazon në ditën e vetëmis, ditën kur kanë nevoj më tepër për Allahun e tyre me një këto mishë dhe vlezër të ndërshëm Para ta për ata të cilët ku i desën për shtëpit e Allahut. Nga se Allahut thot në Koran i Kerim, wa rabbu ke jekhlu ma jesha u a jekhtar. Allahu azze o gjel kiri janë që farë të donë, dhe nga kriimi ati zgjedh atë që donë. Allahu e bëri që jelin shtatë katë, katin e shtatë e bëni, dhe në banim të melegjve më të lartë, më të afer, më të dashur të Allahut Az-Zawajjel. Allahu Az-Zawajjel krijoj meleket, nga meleket i zgjodhi Gjibrilin, Mikailin dhe Israfilin. Allahu Az-Zawajjel krijoj gjenetë, si shtras me toët se Allahu Az-Zawajjel i ka kriju shtatë gjenetë, gjenetin më të lartë. Gjenetin më të mirë më të preferuar që në i preferoj për nga meri Allahot Që nëse i lutemi Allahot azze o gjell ne të kërkojmë nga Allahot azze o gjell gjennetul firdeus Gjithashtu Allahot azze o gjell kërjoj vendet të ndryshme në këtë dunja Qitetin e bekuar, qitetin e zgjedhur e zgjedhi Allahot azze o gjell të jetë kibla musliman ve me këtë Dhe Allahu Az-Zawajjel krijoj i ditë, nga ditët Allahu i përzgjodhi, i veqoj, i lardsoj. Dhe ajo dita e sot me dita e gjumë, dita e kurban bëjramit, dita e arafatit. Gjithashtu Allahu Az-Zawajjel krijoj, Allahu Az-Zawajjel krijoj i muaj, muaj ma të bekuar e veqoj. Muaj në Ramazan ku ne jemi në prantë të muaj të shenjë të Ramazanit. Allahu Azza wa Gjell kriojinet, natën më madhështore më të zgjedhur e boni natën e kadrit. Gjithashtu Allahu Azza wa Gjell kriojit token, vendet e preferuar, vendet e veçanta që Allahu i veqoj, janë shtëpit e Allahut, pra janë faltorët ku të gjithë njerëzit në ta janë të barabartë të gjithi për ulen një kryuesit, të gjithi këthejnë një kibles, të gjithë adhurojnë Allahun azze o gjellë, me një adhorim me Korani kerimin, pra vendet më të dashurat Allahut azze o gjellë janë gjamit, si shtë thamë Muhammedi sallallahu alaihi alisallem, dhe thamë për nga meri sallallahu alisallem, si shtë rasmeton Enes ibn Malik, ka thamë për nga meri sallallahu alisallem, Gjamia ashtë të pia e gjdo njeri u të devoqëm. Gjdo kur që gjamien, e njëmë gjamien, pjes e jetës e vetë. Gjekur që gjamien e konsideron shtëpi të ti, me një këto mishë dhe që ka paralajmru për nga meri sallallalli sallem dhe në ka thonë, se gjamit janë shtëpi e gjdo besimtari gjdo njeri të devoqëm. Ai që e konsideron shtëpi e allaut pjes të jetës e vetë, e konsideron si shtepin eti, mish dhe e ti, me një këto mishë dhe që i shtot për nga mëri Allahot, e parën nga ato, do të këtë jetë të lumëtar, e ditë nga ato, tëtë për nga mëri Allahot, do të jetë në nën mëshiren Allahot, e të rejtë nga ato, do të kalon letë dhe kollaj, orën e sielatit, e ajo më më dhe shtore, ashtë do të arin këkënaqësin e Allahot, as dhe o gjel. pra leo të ndërshë, Për këtë arsie, tha pejga meri sallallahu alai sallam, ai i që ndërton një shtëpi për Allah, Allahu azdo a gjeli ndërton një palat në gjenet, kjo vdhe nëse e ndërton, kjo vdhe dhe nëse kontribon me një tull prej tullave të gjamis, nëse kontribon dhe nuk posedon, vetëm një luqe dhe dua, pejga meri Allahu thotë, Allahu Azze o Gjell do t'ja ndërton një palat në gjenet. Për këtë arsije në hitë bën e parë, në këtë gjami që ne e kemi andru që komonavarve që adhërojmë një kësoj gjami që meritojnë edhe më tepër edhe më shumë. Pra e këzovë shivë ledhët të ndërshë, nga sot ne nuk jemi në këtë vend, vetëm shërptor të kësaj gjamië dhe gjamieve të njajshme dhe lusim Allahun azze o gjellë, që o dherin frimarjet e fundit të nët banë shërptor të shtëpive të Allahot të nët banë izmiqar të dinit Allahot Azza wa Gjell Ibrahimi Alej Salatu As-Salam e ndërtoj qaban mirë po nuk do me thonë pasi e ndërtoj a ju gëzua dhe u mbor dhe me thonë që ne kemi bo diçka madhështore mirë po ju porullë Allahot Azza wa Gjell dhe ju drejtu Allahot Azza wa Gjell duke i thonë ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم او زتي ما نا ينا ربته تو نا كنا نوي برتي te nuk je i nevojshëm për ne, ne jemi të varëfër për ti, ne kemi nevoj që të në pranosh nga ne, nga se një dit ne do të jemi të këti, për këtë arsi e Ibrahimi a.s. tha, inë entës se mi Ti për nëjmë të gjënë fjallë tona Mirë për po dhe din ajo që më shefën në gjokësët tona Para do leo të ndërshëm Allahu azë dhe o gjellë me madhrinë e vetë Dhe eshtë një që ti gëzonë Të gjitha ta të cilët bojnë pjesë në gjami Të gjitha ta që i përgjigjen muezinit të pengamerit sallallahu alisallem Të gjitha ta që prezentojnë dhe zbukorojnë shtepit e Allahut Tha pengamerit sallallahu alisallem Ditën e gjikimit Allah u dhe thot Ku janë fëqin të mi Ku janë komëshi të mi E pi i pjesin me dhe i thonë një arab Si ka mundësi që ti të kishe komëshi Si ka kom mundësi që ti këti kishe fëqin Tha fëqin të mi Do të jenë më të afër Më afër Allah unë gjennetet më të larta Ata të cilët Në përdi shmëri i vizitojnë shtëpit e mija Ata të cilët i vizituan shtëpit e mija, leo të ndërshëm, a ka ndërë më të madhe, se sa ka kriusi me të dhonë një mishde, me të verifiku dhe me të vërtetu dhe me thonë, in në ma ja muro me sa Allah, men amen billahi wal jaumil akhir, dëshmi e kriusit, jo dëshmi e kriesave, dërtimin e gjamive, bikëqijën e gjamive, Ata të cilët falë në shtëpit e Allahu, Allahu dëshmon për imanin e tyre, Allahu dëshmon për besimin e tyre, Ata janë atë të garantuar pej anës Allahu të azze o gjel, Se kanë iman në zemrët e tyre, Kanë besim në ditën e rinjalljes, Kanë besim në ditën e logaris, Allahu të azze o gjellë e lusmi, Që në banë nga ta të cilët, Imani kalitet në zemrët tona. Losimë Allahun unë azdo e gjellë, që mishë dhe të shumë të që në kanarë, për ata që mbi qirën shtëpit e Allah, mos të jemi të privuar në ditën e rinjalljes, dhe në ditën e vetëmis, wa kulu kawli hadha, wa staufirullaha li wa lakum, walhamdulillahi rabbil alemin. Alhamdulillahi rabbil alemin. Wa salatu wa salamu ala ashrafi al-anbiya i wal-mursalina wa ba'd U le dhe, dhe të ndërshëm Ska dishim që në ditën e gjumat duhem të amorim një mesaj Dhe i mesaj që mirët në ditën e gjumat Dhe është isha Allah është i mjaftush Dhe një në këtë hadith të madhë të për nga merit Allahot Që atrasmeton Ebu Sa'id el-Khoderi u i cili thotë prej me dine shkuam në shamë, dhe vajtëm dhe hinëm me një shtëpi prej shtëpive të Allahut në gjami që ndëronim, e përmenin Allahun, e përmenim Allahun azze o gjëllë. Dolë muavje ibnë ebi, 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 ebi Sufjan, shoku i për nga merit sallallahu alaihu sallam, dhe përna pitë këtë pyje që në parashtrojit dhe tha, a banë me jo pitë, qëfar ju ka nëzir ju e prej shtëpive tuaja që të qëndëroni në këtë vend, kjo vlenë për të gjithë në e vlezër, qëfar ju ka bon juve që të dëvini në këtë vend, qëfar ju ka bon që të lini angazhime dhe preokopimet e jetës tuaj dhe të dëvini në këtë vend, atër të pranishmi thau për gjithëm dhe thamë, vëllaj kënë ardhish për Allah, thavë vëllaj nuk dishoj në ta, mirë po e dini sekretin, Pse ju pyta pse keni arë në këtë dëhen? Tha nga se ne, Muavje i ben Ebi Sufjani dhe disa shok të mi, ishim që që gjamin e pej nga meri të laut, dhe dëll pej nga meri të laut, dhe na pyti neve dhe na tha, qëfar ju ban juve të që në këtë dëhen? Pra pas më, më pyeti pe nga meri Allahut neve Dhe unë po të dëshirë tja parashtrojt një qëmpyt që juave dhe ne i thamë vëlla i veç për Allah kena dalë. Atër e tha për nga meri Allah, tha e di vëlla dhe nuk dishoj në një jetin dhe qëllimin të uaj. Mirë për po ja për ashtroa për që nga se Gjibrili a.s. por sa mërë për para disa qasteve dhe më të dhe më tha dine se me juve Allah u azze o gjelë kërenohet në mesin e me legve. Me juve Allah Azza wa gjellë, Ashtë që kërenohet në mesin e me legëve Për ata i lumë të atyre të cilët Gjenë kohë dhe ndaj nga jetë vetë Që ti zbukurojnë shtëpit e laut Ti para qesin në nkesat e tyre në këtë ven Nga se thotë Muhammedi sallallalli sallem Dine se Allah ka shtila në këtë Allah u azdo a gjell Po se donë disa shtila në këtë dunja A e dini kush janë shtilat të cilët janë në tokë që Allah u krenohet me tonë në që elë të pranishmit e pyëtën për nga merin e Allah dhe i thanë, nga trego, rego, o i dërguar i Allah kush janë ato, tha janë ato në mazlit, di nëse këto i këto në mazlit, i shëqërojnë me lekët, dhe nëse ata mungojnë, pysin për to, nëse së murën ato, me lekët i vizitojnë, dhe qdo ankes dhe kërkes që e kanë, me le këtë dhe lutën për to dhe thot pegameri sallallahu alaihi sallim ai që merë abdes në shtëpim dhe del prej shtëpis nuk e nëzirë dhërë që vetëm në mazim thot pegameri sallallahu alaihi sallim por qdo hap që e qetë i shlijet nga një gabim por qdo hap që e qetë i shlijet nga një gabim dhe i shtohën nga dhëtë se vope por qdo hap dhe i lartësohet nga një shkallë në gjennetë Tha deri sa të hinë gjami kur që konë gjami dhe e prit namazin A i njeri e ka se vapin si me kejnë namaz Tha pas ta je fal namaz Masi ta krije namazin Nëse që ndronë në vendin e namazit ku e ka kri farzin Me lekat lutën për ta dhe thojnë O Zotë më shiroj e ketë O Zotë fal e ketë O Zotë përgjigjo këti që ka nevojt Thakë shtu vazhdojmë të lutën për ta Deri sa mos të leviz nga i vend Apo mos të del nga gjamia Ledo të ndërshëm Ne jena pranë mujtë dhe shenjtë të Ramazanit Që kena mundësi të arrim Në shkallë të lardhe me këtë hadith E përfëndojmë hidbën e sodit inshallah Që thot për nga meri sallallahu aleyo sellem Allahu az-zogjel e pyeti për nga merin Allahut Që nuk diti për nga meri Allahut Filimisht të përgjigjet Allahut Azze o A e dini që fare pyti Allahu Azze o Gjell Muhammedin sallallalli sallem Allahu Azze o Gjell i tha Muhammadit Sallallahu sallallalli sallem Ja Muhammed A e dini që janë diskotimi me legve në qel A e dini që fare bisedojnë me në qel A ke haber dhe njohri Me që janë të preokopuar me në qel I thash, Allahu të azze o gjelë nuk e di, Allahu azze o gjelë më mësoj, Allahu më inspiroj, tha deri sa e di të gjdo sen që ka në që e pas të i më pyti dhe tha, ja Muhammed sallallahu alaihi sallam, a e din se qëfar qëfar diskutojnë me në që me qëfar janë të preukopuar me, le, me në që si i kaloj nejet me në që Tha i thash po, je, po o im Me lekat në qiel bisedojnë për veprat të cilët ngriten më lartë në gjennet Diskutojnë me zveti cilët janë dhe pra që njerën e ngritin më lartë në qiel Dhe diskutojnë cilët janë dhe pra të tja shlien nga bimet birit ademit në ma shumë E pas ta më pyët i Allahu edhe pse e dynte E u përgjigja Allahut azze o gjelë dhe i thash, me leka diskutojnë në nejet e tyre dhe thojnë dhe prat mamadhore, dhe prat mamadhështore, që ishtë lijen nga bimet e bivit a demit ashtë me morabdes ku e ke ftov dhe ke vështirë. Nuk do të thot që me morabdes më i ftov më se vabë. Se ablojmë një abase e ka nëzhe ujnë dhe ka morabdes. Mirë po kur je në nëtinën e dimri dhe s'ke ujtë të ngrotë, dhe ja jep hakin abdesit, kjo është një vepë për madhore që i shlien nga bimet. E dita nga ato, qële që në vepra që i shlien mëte për nga bimet, tha me qit hapa sa ma shumë me shkun gjamin. E treta nga jo, ja Muhammed, tha me që ndrun gjamin nëse, nuk e dë një obligim me prit qetrin vaktë të namazit. Pasaj Allahu Azzehu Aqel i tha, ja Muhammed, A din që fa ndodhë nëse këta njerëz kujdesen për këto tri vepra? A din se që ka ndodhë nëse njerëzit kujdesen për këto tri vepra? Tha Allahu Azze o Gjell, jo përgjigjet Muhammedit sallallahu se më dhe thot, a njeri ka me jetu me lumë të ri. A njeri ka me qenë i lumë të për ata nuk ka vend stresit dhe depresionit e aj. A kuptuan u ledhët të ndërshë? Se ku a problemi stresave dhe depresionave të shumë të që kanë depërtu në familje dhe në trupa tonë. A i njeri e tonë me mirësi dhe lumë Dhe a i njeri ashtë që i vijet riskofonizimi ka nuk e mendon dhe i del mjaft. Krize modhe në kohën e fundit se kanë fillu artikullit të shtrejtojnë. A Omer ibn Khattabi thonë të unë se kam dërt ashtë rejtojnë a nga se mu e më preokopën vetëm një qërshje, që Allah u të më bereqet në qatë që e marë Allah u azë dhe u gjelë e dinë më mirë të ashtë rejtojnë apo të lirojnë. Nga se sa abë të shokë të pejga meritë Allah, i thanë pejga meritë Allah u të ojë dërguari allahu, po i më në hakë ndoshtë dhe në qëmimore, a ka mundësi që ti të përcaktojsh një qëmim në tregë, Dilsh në trek, ta shi qaj shpasulin që a ipsh qëmimin, ta shi qaj sh orizin sa qëmimi, hormave ti përca këtoj edini që ju përgjit Muhammedi sallallalli sëll. Pe nga meri Allah u tha, a i qaj qëmimet ash Allah. Pra nuk janë krizat glom. Në dhe dhe të ndërsem të cilët i përca këtoj ishtë vejtojnë po i liroj qëmimet. Mirë po ajë që i përëta këton ashtë Allah Pra nëse ndodhë një kriz Allah e van me leje në ti Dhe shrejtojnë qërimet E Allahu nëse në kriz këtë kriz Allah lirohen dhe qërimet Për këtë arsi e u në otë ndërsh Tha Muhammed Tha te azot... Muhammad, të janë Allah Azo gjelja Muhammed ai që kujdese për këtë vej Pra jetën në lëmë të ri I vjenë rizku I mjaftu e shumë dhe nëse vdes vdes si kur ka lind atë dit nga barë ku i nanës ati. Ata re i thaja Muhammed a din cilët janë vepra të qenet, që të lartësojnë lartë në gjennet, që e lartësojnë njerën ma lartë në gjennet dhe më shumë. Tha po oj o zot i ma, tha me dhonë selam me njën i qetërin, me dash njën i me i dhonë selam njën i qetërin, mojo posqesh vëllau lau, mi qelë dirë të njën i Mi e urejqet nga zemra Këto janë vepra madhështore që në ngrisin lart në, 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 në gjennetet e Allah E shë përnda se laumin Me i dhonu shqim atinve që s'kan dhe ato që i kan Në ta shtë në mazan e kena rastin me shtru iftare edhe për miqasin që cilët kanë edhe për të varfër Dhe inshallah Allah kjo gjami do të organizon nga java e dit për gjdo ditë iftara edhe për meshkuj, edhe për femra. Qëllimi anshë e që femra të mos preokopohën në Ramazan ku zhinë, mirë po të ketë ko edhe ajo që të adhoronë Zotin e vetë. E nëse posedojnë me vete fëmi, Elhamdurila Allahu na ka mundësu që të kemi kënë që kujdesën gëra për fëmite tyre dhe kemi kënë të lojrë. Që dhe gruja të shionë ambëlsirë dhe kënajtsin e Ramazanit, e mos frigohët me ardhen e Ramazanit, e asë mos frigot nga më e burit. Për këtë arsi u leo të ndërshëm im shalë. Të gjithë që janë pjesë manës, avash, avash, do t'i ftojmë që të jenë pjesë në iftarët që do t'i shtrojmë për gjdo natë deri nëtën e bajramis. Lësim Allahun Azogjen të tjith ata që kanë kontribu Allahun Azogjen të shpërblejë me të zemirat e ti. Asta i tha peja meri pe Allah Dhe treta reta vej për që të lartëson në gjennet A mu fal me bo namaz në të njërës Kër janë gjumë i ja apra të e kemi për para Lusim Allah unë azdo gjelë që Allah ti pranën vej pra të tonë Për ari jo qoftë të ramazanim Për ari jo qoftë kjo gjami Kjo gjami e të gjithë dhe nuk ash as kujt Ne nuk jemi këto vetëm shërptort që i shërbem shtëpive të Allah dhe gjdo vend të cile përca këto për ndërtimin e gjamis ne e një gjengje ga dishmërije të kontribojim pa figurun të për këtë arsi e lusim Allahun azdo agjel vetëm një send, që Allahun azdo agjel të pranon dhe të kemi mundësi dhe hapësir që ne që i përkushtojm shpirtit ton ko të i nënshtromi Allahut ton që të jetojm të lumëtor të edukojim fmi ton që të në respektojm dhe mos na qoj në shtëpit e plegjue, lësim Allahun azze o që Allahu azze o të qonë bereqet në ju, të qonë bereqet në këtë vend, pra leo të ndërshëm, thot pe nga meri sallallalli sallem, nëse njoni prej u shban namaz, let le hise edhe pak në shtëpin e vetë. Pe nga meri Allahu të sunetët i falë në shtëpi, ndërsa farzin e falë në gjamin, kuptohet para ta të cilët kanë mundësi, Ndërsa ata që s'kanë mundësi, si që pe falë të dhe pejgameri Allah të sunetin dhe gjamin. Dhe Abdullah ibn Sadi Sa e pyëti pejgameri Allahu dhe i tha, Ja Rasul Allah, a ban me më tregu ku ashtë namazi ma me vler, a në shtëpi, apo në gjami, ndë gjoni që ka tha pejgameri Allahu. Pejgameri Allahu tha ti e din fortë mirë, Se sa afer unë e kam gjami Sa afer e kisë pe jamel e lau gjami Me që derën me imë gjami Pra ma afer gjami së pe jamel e lau Ishte pe jamel e Mirë po tha namazi ma i dashuri Imi ash në shtëpi Pos farzit Farzin gjami e ka shpërblimin Ca niste shtatë herë, niste pes her Suneti në shtëpi e ka shpërblimin Ca niste Apo niste shtatë her Apo niste shtatë her Me gjitha ta, nësi që në amsu që sunetët për çka këse nësi dalë mi pijamis nuk shkojmë shpi, shkojmë kafe, para ta mos e privo vetën tonë nga sevapët, fali sunetët në gjami, fali ashtu si që imsu mu falë për çka këse ne nuk kemi arë këtum, që ne të qesmi apërisi apo diçkam, vetëm se duni me ditë se na shemë boltir e kemi Muhammedin sallallahu aleyhi sallem, kemi dëshirë ti për në gjajmë ati së paku në namazin ton, e falmi farzin dhe preferohet mas farzit që të bojnë të spit dhe të bojnë doa, e ajë që sash adaptun këtë formë, s'ka problem, e falë farzin dhe i falë namazet sunetet që vijojnë, e në fund preferohet që të gjdo që të i të spit në vetën e ti, nga se thot për nga meri Allah, kërës thot subhanë Allah të rëtë të triherë, kush thot elhamdulillah 38 herë, kush thot Allahu ekber 38 herë dhe përfundon me fjalën la ilaha illa allah wahdahu la sharika la lahul mulk wa lahul hamd wa huwa la kulli shay'in qadir mijde e pejgamberit Allahut, tha me pas gjona e dvokla edhe sa valet e detit Allahut i fal për shka e privon vetën tonë për